Në së fundit, ripetoj numrin tonë të telefonit 069-27-22-27-2. Ndërkohë, narkodrejtësia politike e Ramës, sigurisht, thret liderin opozitës, deputetët e qytetarë mobilizohen. Ditë në sotme, në 11/24, lideri opozitës Eli Berisha thirret për herë të dytë nga drejtësia politike e Ramës, e cila e mban në arrest politik pa asnjë provë, edhe pse e heton me urdhër politik prej 4 vitesh. Opozita dhe qytetarë janë mobilizuar për të mbështetur liderin e tyre, ashtu siç bëjnë prej më shumë se 8 muajsh tek rruga e Shpresës, duke kundërshtuar arrestin e tij politik. Deputetët dhe pjesëtarët e strukturave të PD-s do të jenë të pranishëm në orën 12 përpara SPAK. Sekretari përgjithshëm Flamur Noka dhe kreu i grupit parlamentar Gazben Bardhi kanë kërkuar mobilizimin e deputetëve dhe strukturave për të mbështetur kryedemokratin në përballjen e tij të radhës me drejtësinë politike në ndirigjimin e kryeministrit. Lideri i opozitës ndodhet në arrest shtëpie që prej 30 dhjetorit të 2023 pasi narkogjykata politike e Ramës mori vendimin antikushtetues. Ndërkohë keni edhe mesazhet e sekretarit të përgjithshëm dhe kreut të grupit parlamentar, nëse doni ju apërcjell të dashur miq. Ditën e mërkurë në orën 12 kryetari i Partisë Demokratike profesor doktor Sali Berisha do të shkojë pranë organizatës kriminale të SKAP të mobilizohemi të gjithë maksimalisht për protestë të fuqishme solidariteti me të drejtën, me të vërtetën kundër narkodrejtësisë. Ndërkohë mesazhi i kreut të grupit parlamentar, të nderuar koleg, nesër në 12 do të jemi përpara SPAK sipas njoftimit që është bërë publik. Ndërkohë mbledhjen e radhës së grupit parlamentar lidhur me seancën plenare do ta zhvillojmë të njëjtën në orën 9 nëse li ju falenderoj. Dakord, miq dashur, këto kanë qenë mesazhet sa i takon ditës së sotme, një ditë teje e nxehtë. Sigurisht po shohim në veprim çdo gjë interesante, do të ishte që të kishim një vendimmarrje të drejtë, nuk ka prova, nuk gjetëm gjë. 4 vjet të humbëm, na fal, miru pafshim. Nuk e dim, nëse do ndodhë ashtu, vazhdojmë me një telefonat. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. E cila tema përsëro, Flavi? Berisha për balë drejtsis dhe paja në thonjza, po kanë arruar të vërë, kolekte mi. Pa drejtsis. Oh, me ka pojnë Berisha, se si shdesh me bacena të asët e në përstet, e dirë këtë punë, jo. Me që jemi ke televizionin që përmënde, Donald Trump, kandidatit demokrat për president, e kanë keq kuptu pak, nuk i bëjnë do të dalimin e krave këta kolegët e këti televizionit, se janë duke kalu dhe periud vështirë. Të gjithë deputetet e PD dhe qytetarët sot para SPAK-ut me broritje për doktor Berishën, ata deputet që nuk shkojnë para SPAK sot, nëse nuk shkojnë asë një vot për ta mos të justifikojnë kotë, sot të lënë gjdo punë. Mirëmëngjes Flavio, sa për temën është muhabeti i ezauruar, do ta mbajnë sa më shumë të izoluar dhe sa për humbin e kombëtarës ishte macja e zezë dinë stadium prandaj humbën. Kush është macja e zezë? Nuk e di, nuk e di. Mirëmëngjes Flavio, dhe televizionit tuaj, sa për temën do dini se nuk ka drejtësi në Shqipëri, për çfarë drejtësi po thoni për SPAK, organizatën e partisë antikombëtare, por të lutem shumë mos e tregoni atë videon e Ramës se na ringjallt me rrethrështim dhe ters kur shikojmë fytyra të tilla që transmetuat me Skënderbeu në sigurimit Spiropalit. Respekt, respekt. Dakor, dakor, të shojmë telefonatën e radhës se shna thot. Alo, mirë mëgjes. Alo, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Përshëndetje, zonjë. Përshëndetje. Më thoni. Ju uroj për emisionin. Faleminderit shumë. Faleminderit për të dritarët të vërtetës. Jemi një popull që jemi lodhur kaq shumë nga shkuara, nga fetashmja dhe pas një shpresë për të ardhmen. Nuk e di se çfarë do t'i bëj ky kryeministër apo ky pushtet këtij populli që të ngrihet. Çfarë do të ndodhë tjetër? Në çdo institucion që shkon, në çdo vend që shkon, gjithkund ka korrupsion. Dhe askush nuk flet. Nuk mund ta besoj. Pse hesht ky popull? Pse nuk ngrihet? Interesante. Cila është frika më e madhe? Sigurisht, çdo njeri që flet me njëherë i kundër përgjigjen. Çdo njeri që ngri zërin me njëherë të gjithë familjarët, të gjithë njerëzit që ai ka përreth, të gjithë kërcenohen për punën, për shtëpinë, për gjithçka. Prandaj, mendoj që kjo është arsyeja, po ne nuk duhet ta pranojmë. Duhet të reagojmë, sepse reaguam në 90-ën, kur gjithçka ishte më vështirë. Pjetër Arbrori ka thonë një fjalë, ta nuk janë socialista, ta janë specialista. Do. Specialista, dhe jo specialista thjesht për terrorin,
por specialista për vjedhjen, për korrupsionin. Nuk di si nuk ngopen, se ka një moment që njëri thot, hëngra, hëngra, unë ngopa. Ta nuk din vjedhjen, vjedhjen dhe nuk ngopen. Gjithkund, gjithçka do të zëtrojnë, do të vjedhin, do të bëjnë, do të poshtrojnë, do të... Si ka mundësi? Që njerëzit kaq, kaq... Që nuk e dhimë se të fare ky vënd. A janë shqiptarë? Po, ministri jonë ka dhënë në prova që nuk është shqiptarë, me atë që i ka bërë Kosovës, me vllajin Vučić dhe shokun Aleksandër. Është një thikë shumë mprejtë që i ka dhënë Kosovës në shpinë. E kuptoj. Shumë i pa drejtë është treguar me popullin Kosovës. Ai po bën me popullin ton kështu. Që jo popull ngrihuni. Mos thoni nesër pas nesër. Ma bëri ky, ma bëri ai, ç'na bëri qeveria, ç'na bëri kryeministri. Ngrihuni, reagoni. Dakor, dhe më ju zonj. Vet ne mund për çdo qeveri kjo, jo vetëm për aktualen që sigurisht ka kapur ca rekorde, por për çdo qeveri do të kemi këtë çase. Ju falenderoj për telefonatën dhe opinionin tuaj. Mirëmëngjes, më bëri përshtypje ky Gens Ruli dhe Arben Imami, duhen 4 vjet dhe nxjerrin kokën kur afrohen zgjedhjet. Duhen të gjithë kur afrohen zgjedhjet, duhen të gjithë, çdo vot, çdo vot. Flavio, si ke një, unë mendoj se me Altin Dumanin nuk ka drejtësi. Po mund të ketë pa drejtësi, për shembull. Edhe ajo ditë simpatike është, nuk mund të imaginoj dhe të kuptoj këtë gjë absurde për liderin e opozitës Sali Berisha, me ndo për ne popullin e thjesht me këtë drejtësit ka apur nga politika, mirë ne me këtë qeveri komuniste. Pa që thua, këtu mos të të gjeqin në siklet se fillojnë gjobat këshu, do në i lek polici, në i lek prokurori, në i lek gjykati, ose do hash kokrën e burgut kotë për qef. Më gjithë orë, djallë, Berisha sot do tjetë përbalë gjykatës politike të Edvinit dhe të ambasadorve të korruptuar, sot herojnë të fëmive tanë do vazhdojnë skenarin o gurëzit të koditjes së liderit opozitës. Me gjitha të, e drejta mund vënohet për një ditë fiton, ditë në mirë Flavio nga bazin nga Tirana, e përshëndesim o bazin nga Tirana, ndërko kemi një telefonat tjetër që duhet atë gjëmë në këtë qasë të alo, mirë mëgjes. Mirë mëgjesi. Përshëndetje. Përshëndetje. Berisha për balë pa drejtësisë, pa. Po ku ka burë na, në ishe ma Berisha në e balë. Berisha është legenda e Shqipërisë. Okej. Berisha, jo, po rrezik Berisha me të drejtën e vetë që do flasi atje, rrezik dhe ato dënohen vetë. Ti japin dënim vetë se ato janë ato vashtit e Edi Ramës. Hajdutët që i patë Edi Rama për para, i futi atje i bani. E kuptoj. Kupton ti? Pra naj, o popull, o popull, Më frit një para mrapa, më rrini ju pleqë që më rrinë si rozgaqës në për tavulina dhe lujnë domina, e në zihën për punë partijshe, kotë më kotë, e qa punojnë, këte e s'kanë brek me vesh, për i bim brekët. E qarë, zërë. E kupton ti, o po se për i kafe, për i qinë që zihën me njëri tjetër në ty. Pra najtë më grihën pleqë, mos bajnë daga datë, se pahanë qyllë nga kalamajt e vetë, pahanë qyllë nga kalamajt e vetë, e lozi me parën e fëmijëve që janë emigrantë për e nxjerrin dekun me gjatë ato që punojnë se kanë fëmijë për të shkuar, për të shkuar në shkollë, për të gjitha kushte. Edhe këto po bëjnë pallë ariu këtu. Unë kam qenë kështu që asti kokën leku mos i ngrihet pensionistëve. Asti kokën leku. A shu e dunë ato. E të japin prapë votën ati hajdutit. Ta e është hajdut. A i vjetë, a i me garantit klotë, thosha që unë do i qoj për dënë të nësë dhe shtatës me 25 depotet. Po ko të shpje mushka të jo hajdut për ti, edhe në 2013 një bëllë gjitha. Gjithë më në pare, pare, me presion, me nuk di që atë temë. E këj më ramë që e u ba me atë plakën e shkret. I këshim futë që unë në burgut. Ajo gjëkos, po i dhunë që janë ato. I këmoj 1.000 euro, trak, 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 hitna në motë mërzit. Me të shkel me syrit. Po, është për të vra vetën, e. Jo për të jetu, për të vra vetën. Nuk kemi arritë në të gjendje asë në kone e mderi. E mderi të thanësin. E zhidi i problemi herë.
i halli gjanë që të kishe, po këtu nuk zjedh ja i që asi gjanë, asi tale, asi gjanë, asi gjanë. Ta lenë atë vizitën, si kur këtu është 50 milion Shqipëria, jo se Shqipëria asë 500 miska me të. E kuptoj zënë. Dakor, falem dhe ju.